Por dhe unë ishte histori suksesi. Pa dyshim që top media shkoj... Ishte histori suksesi, edhe ato po mendoja në fakt në... edhe vazhdojnë të jetë, se filmit do të vazhdoj të jetë në sala, edhe për ca kohë këto ja fillon shfaqje në për Europë, po ajo që po mendoja jo, se jemi në një studio të një vëndi, i cili në një kuptim, qëllimin e ti kryesor nuk ishte as të bënd të para, as të, shpik të rotën, për ishte të bënd të shqiptarët bashkë, sepse ky është një institucion i cili e di që shqiptarët nuk jetojnë vetëm brenda territorit gjeografik të këtij vendi. Shqiptarët janë gjithandej, janë nëpër cepat më të largët të botës. Dhe njësoj siç dikur bënte me radion, më pas me televizionin, filmi është mediumi i radhës i cili këtë ka për qëllim të bëjë shqiptarët edhe të krijojë shqiptarëve një copës të shtëpisë tyre kudo që ata ndodhen, edhe uroj që të jetë fillimi i diçkaje të bukur që do të zgjas. E dhënë ta till. Është e bukur. Deri më tani po. Atëherë s'ke çfarë uron më? Unë s'kam asgjë për të uruar. Në fakt unë shpresoj që këta që janë producent në këtë studio dhe më tej që janë producent të suksesshëm dhe kanë provuar rrugtimin e suksesshëm të një industrie të produksionit të filmit, të bëjnë bashkë dhe të japin një draft, një platformë nga modelet e bëshme, jo nga ato patetizmat, nga modelet e bëshme që të japin mundësi atë që tha në fakt Besniku, pa kërkuar fonde, pa prekur ato balancat që tha Coloreto, dhe duke shfrytzuar, le të themi, media kaq të rëndësishme si Top Channel apo të tjera, të cilat kanë ndërtuar trashsel e një historie suksesi në atë që është filmi, që në fakt është edukim, është sjellje e Shqipërisë dhe atje ku nuk është në të tjera vendet e Evropës dhe më gjërë, që kam bindjen që nëse e dëgjojnë këtë gjë, do të japin të drejtë që kemi folur paksa për politikat mbi filmin, si një nga sektorët të cilat ka shumë shanse të ketë bumerang për zhvillimin e mirë dhe pozitiv të të ardhurave të shqiptarëve.